Shkarkimet e ujërave teknologjike të normave të lejuara në lumin Gjanica i kanë kushtuar për të dytën herë në argun kohor të 2 muajve një tjetër gjobë prej 5 milion lekësh të reja kompanisë Harmono Ballë Shtëfierit. Gjoba e vënë nga inspektoriati shtetror i mjedisit ka ardhur pas kontrollave intensive të inspektorëve të kësaj strukture. Kreu inspektoriati shtetror të mjedisit Ergys Agasi ka pohuar se çdo subjekt që shkakton dëme në mjedis të normave të lejuara do të gjobitet. Nëse ky veprim ripërsëritet, Agasi pohoi se masat ndëshkuese do të merren deri në revokimin e lejes për kompaninë. Ndërkohë, vetëm një muaj më parë inspektoriati i mjedisit gjobiti po me 5 milion lekë të reja të njëjtën kompani për ndotjen e shkaktuar në lumin Gjanica. Ndotja e shkaktuar nga kompania Armo prej kohësh është kthyer në një shqetësim për banorët e qytetit të Ballshit. Shqetësimi të tyre i është përgjigjur dhe inspektoriati shtetëror i mjedisit, i cili i ka shtuar inspektimet në ambientet e kësaj kompanie.